çfarë për ne ka qenë radio në në ato vitet e ngurta të mungesës së lirisë, ka qenë një një dritare e shpresës, ka qenë një hapësirë tamam lirie e munguar, edhe ajo ndezja e radios edhe ai tingulli ju flet Radio Tirana, për ne ka qenë një ka qenë një refren që na na ndiqte tërkohën. Ka qenë një një shpresë e madhe që sot për ju është përkthyer në një dritare shumë të gjerë komunikimi dhe lirie dhe komunikimi me botën për te i kufimve, por nuk duhet harruar që ka qenë ajo gjeneza, sidomos në Shqipërinë tonë të atyre viteve gri, ka qenë gjeneza e një lirie fjale. Kemi një nostalgji për radion edhe në jetën e përditshme. Unë shpeshherë zgjimin në mëngjes e kryej thjesht duke ndezur radio dhe duke ndjekur në sfond lajmet, që ndonjëherë është shumë më bukur që të sesa ti kesh edhe me imazhin vizual përpara. Në këtë ditë ndërkombëtare kushtuar radios, ne kemi menduar që ta ndanim këtë bashkë me këta miq. Është një kënaqësi shumë e madhe kur mendon që një jetë të tërë ti e ke kaluar në radio. Bile sot motra po më thoshte shkota në atë aktivitet, se gjithë jeta jote është radio. Edhe vërtet ashtu është. Dy janë gjërat që duhet keni parasysh ju të rinj. Dashuria, pa dashuri nuk bëhet asgjë, dhe pasioni. Unë të dyja këto i kam pas shumë dhe prandaj kam bërë diçka në radio që besoj që kur e kujtoj ndjehem pak krenare. Unë kam thënë edhe herë tjetër që ne si thua mund ta quajmë veten me fat të gjithë ne që na u dha mundësia të punojmë në një institucion siç ishte Radio Tirana. Sepse Radio Tirana ishte i vetmi institucion në atë kohë, ishte pasuri e madhe për ato familje që kishin një aparat radio në fillimit e para. Ishte vërtet pasuri. Në përmjet asaj merrnin kontakt me botën, me vendin, me çan ndodhte jashtë e brenda vendit. Tani që po dëgjoja ato siglat e atyre emisioneve, më duket si kur u ktheva pas në kohën ato vite kur i realizonim ato, qa pune bënim për të realizuar ato siglat e njërën e tjetër, në aktorët, zërat, të zgjidhin njërën e tjetër. Radiodramatizimet. Po, radiodramatizimet. Radio a kishte një mision shumë të madh, të cilin e kryu për mendimin tim e ka kryer, njerëzit e saj e kanë kryer me dinjitet. Radio a punonte dhe funksiononte mbi tre shtylla shumë të rëndësishme në atë kohë. Për të bërë informim, për të bërë edukim, për të bërë argëtim. Kisha provuar në Radio Shkodra, kur kam qenë fare e vogël, kam recituar një vers diku në Kopërs, edhe që atëherë kisha thonë që unë po do bëhem, do punoj në radio, po, me një koshecë. Mbaj mend që kam bërë ca intervista me një uher të madh, ishte majetofoni që regjistroni, me një klub që ishte për ballë radios, dhe kishte pjetar sa të duash aty, edhe unë i kam bërë disa intervista dhe i kam montuar pastaj, dhe përgjigjet kanë qenë aq të bukura, montazhi ka bërë punën e vet, sa kur e kanë ndjekur ato juria që unë emrat nuk i maj mund, po ishin zotëri burra në atë kohë të mdhej dhe me eksperiencë, janë gajasur duke që ishur për shkak të përgjigjeve, që ishin spontane, sepse... Po sepse dhe ti nuk i kujte pianec, po i kujte pjetar. Një nga pytjet për shumë që i kam bërë atyre ishte, nëse gruaja do të vi kështu, i pjerë si që shkon t'i gjdo natë, qëfar do bëje? Dhe e këpus kokën si të macës të. Edhe ishte i pjerë, normal. Radio ishte unike, s'kishte, një ishte radio. Radio Tirana. Edhe këto se kishim në përrethe disa radio, Korç, Gjirokastër, Shkodër, dhe këto që ishin. Prap, teritorinë e përgjithshme ishte Radio Tirana. Duke qenë se ishte një, kjo radio ishte detyruar të jipte se radio ka si mjet në radio, si mjet shpresë është tingulli, s'ka tjetër. Teknologji ishte shumë e vjetër, ishte teknologji kineze. Në disa pika kyçe të radios mund të kishte teknologji të huaj, po kjo ishte shumë e vjetër. Ne punonim, baza e jonë ishte shiriti magjetik. Do me thonë, çdo gjë regjistrohesh, ka disa
mënyra regjistrimi optik, magnetik, etj. Ne kishim magnetik. Dhe ku ishte vështirësia e regjistrimit magnetik? Kur vinte punat e montazhit, se jo çdo gjë mund ta bëje ishte perfeksion dhe do e filloje emisionin nga fillimi dhe do e çoj deri në fund. Jo, bën edhe gabime rrugës që në fund montazhit ne punonim me shirit. Tashi që të montoje shiritin magnetik. Ishte një punë jashtëzakonisht e lodhshme. Ajo që shikon nga ky brez që ka punuar në radio dhe për ne jashtë radios, imazhi i ju brenda radios, ka qenë që keni qenë një shoqëri edhe shumë e lidhur, edhe një ambient pune. Ne kemi qenë si një familje. Keni qenë si një familje. Edhe për kuptimin e vërtetë. Radio në kuptimin e vërtetë, fjalës ka qenë si një familje. Kishim komoditet për kohën që kemi kaluar, ne kishim komoditet. Kjo ka qenë me siguri, ka qenë edhe një aspekt shumë i rëndësishëm që ka bërë që ta çonin punën përpara, edhe un shpresoj që dhe të rinjtë që janë këtu sot ta kenë kuptuar, sepse jemi gjithmonë përballemi me vështirësinë e individualizmit. Sot ndoshta rruga çahet më shpejt edhe duke qenë i vetëm edhe duke u dedikuar vetëm në dijen e vetvetes, por atë çfarë bën në çdo ambient punë, atë që bën puna në skuadër, nuk e bën asnjëherë puna individuale. Na shenjë falënderimi për punën shumë vjeçare, për të na përcjellur bukur gjuhën, informacionin, kulturën edhe në ato vite kur liria ishte e burgosur. Faleminderit që na dhatë zë dhe shpresë. Zamira Koleci. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Lezar Tareqi. Spiro Konduri. Faleminderit. Dhe Xhelil Aliu. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për ju. Dhe për të pasur një kujtim nga kjo ditë që shpresojmë ta kthejmë në një traditë edhe më pas, diçka edhe artistike, edhe paksa vintage e kohës, disa pjata që ju ti keni si kujtimi kësaj ditë.